Deixa a Chedita te este vite. De vite espete, te ia de dia de vite. Te via a tu e das o Deus. Deixa se tu de um na iete. De ti te esbreças para te com. Nha vite, dia de vite, trídia, duzet. Pastai te luar no teatro. Hotel o ti, dhe unë Hamlet. Do e si gjatë të ari, artistin bret, pa bretëri. Të shkosh në Mars, është me let, se sa të kejotja ma dështi. I miri gjysh, i madhi gjysh, do dhëtojmë në përbot, na imin unë do të them në Shqip, dhe ti mënqë si një zop. Dhe gjysh e nip, do jemi një. Tek nipi Max, gjysh i kadri. Është jeta jote, e gjith artë. Tek nderi madh, të jesh njeri.